Data 6 deri më 8 nëntor u mbajt edicioni i tretë i Festivalit të Këngës në Radio Televizionin e Kosovës. Nën udhëheqjen e Dukagjin Podrimaj dhe Rina Krasniqi. Dhe? Rina, më fal. Më fal shumë. E në skenë u ngjitën emra të rinj dhe të njohur të muzikës shqipe. Nzum ju sjell në vazhdim një përmbledhje se çka ndodhi në tre netët magjike të këtij festivali. Në këtë edicion morën pjesë 20 këngëtarë të përzgjedhur nga një juri profesionale, të cilat synojnë me promovu vlerën dhe identitetin muzikor shqiptar. Drejtori artistik Florent Boshnjaku u shpreh se ky festival është shndërruar në platformë artistike dhe teknike për artistët vendorë. Kurse skenaristi i edicionit të tretë, Genc Salihu bëri të ditur se fokusi ishte tek muzika, duke reduktuar elementet dramaturgjike. Këto janë disa nga projektet pjesëmarrëse. Arjeta Palushaj u paraqit me Andrra. Arsi Bako, Rreze Zjarr. Art Lokaj promovoi Ty. Egzon Pireci thotë kënga jonë. Kur të këndohet kënga jonë, gjej arsye me u largu. Nita Latifi dhe Algert Sala publikuan Pia. Teutë Halili interpretoi Amin. Amin, kjo është lutja ime e fundit. Gjuhën e nanës. Xhuxhe erdhi me Identitet. Fituese u shpall këngëtarja nga Shqipëria Arsi Bako, e cila ka interpretuar Rreze Zjarr me tekst dhe muzikë nga Gjergj Kaçinari. E kur jemi tek emri i fundit në listë, Xhuxhi, ai e pati një reagim vetëm dy ditë pas mbarimit të këtij eventi. E me të mbaruar ky edicion i cili ishte i treti me radhë, kompozitori njëherësh drejtori artistik Florent Boshnjaku e shkroi një dedikim për t'i falenderuar të gjithë ata që kanë dhënë kontribut. Befasitë e mbrëmjes ishin pa dyshim dy performanca të shkëlqyera, njëra e Elvanës dhe tjetra e Tunës. Portali i njohur ndërkombëtar Wiwi Blogs, i cili prej më shumë se një dekadë mbulon lajmet dhe ngjarjet më të rëndësishme rreth Eurovision Song Contest, i ka kushtuar një artikull të veçantë Festivalit të Këngës, duke përshkruar si një nga ngjarjet më të rëndësishme në Kosovë. Wiwi Blogs thekson se programi i këtij viti ka sjellë bashkë artistë të rinj duke krijuar një përzierje të larmishme stilesh. Në fund, Wiwi Bloggs e përshkruan festivalin si një hap tjetër të rëndësishëm në rrugëtimin e Kosovës drejt skenës eurovizive. Një event që po fiton gjithnjë më shumë vëmendje ndërkombëtare.